Shqipëkamberi është në çevrisje në tashpin nga viti kaluar jo më, po deri atëherë, në Medvegj me SNS-in, edhe ka marrë ka lejuar që të regjistrohen shqiptar. Pra, e që kjo është aja të cilën une e shoh si hipokrizi politike dhe si një mashtrim i cili po i bëhet popullatës, sidomos kosovare, edhe në veçanti në përgjësi shqiptare, me terma patriotike në drejtim të asaj, keshë se ku ku këshërë Shaibonia e midis Beogradit. Une, problemi matë vogële kam, nesra në Beograd, në parlament, jo flamurin e Shqipërisë, po flamurin e Kosovës me hud. Problemi ma i vogël është. Jo, ata në bën një herë edhe u bëhu patriot. Jo, ama tani, konsekvencët i bajnë shqiptarë të Luginës e Brezhevës, ju këtu në Kosovë, në Shqipëri, s'keni konsekvencë për kësaj. Ju veç gëzonë, wow, këshërë është aboni aj. Ate na, na suffering, si me thonë, hekjen, e hekmi na. Shqiptarët e Luginës së Brezhevës. Ta, ka pas në e farë loj hakmarje pra për ato parashitit? Shapo me ndoni ju, shapo me ndoni ju, projekte të ndryshme të cilët shtyhen, kërkesat të tona të cilët shtyhen, apo me ndoni se ato janë për shkak byrokracie serbe, po ajo është për shkak politikës serbe. Pra janë vendime edhe politike. Edhe ti në qoftë, po normal, vendime politike, edhe në qoftë se ti e provokon në një farë lloj forme, duke u shitur në shqiptari si patriot, Serbinë, na në komunët tona, qytetari thjesht si unë e qetri, na e hekmi. E që kjo është atë që unë e quaj hipokrizi. Shka është e mirë, është pikërisht këtë të cilën ti e tha në fillim. Që këtë debat që është filluar aty, me Aleksandra Vulin e me Dačić e me qetrin e me qetrin, është një debat i cili është i mirë për Serbinë.